Pra miq të dashur, jemi rikthyer sërish së bashku, pasi që ndoqëm edhe parashikimin e motit për ditën e sotme. Sigurisht që do të vjojmë më tej pjesën e emisionit ton, ju tash qëndroj me ne sepse kemi shumë çka për të prezantuar. Pikërisht në këto momente do të flasim për diçka me të ftuarin të cilin e kemi përzgjedhur për ditën e sotme, kryesisht në orë tash të mëngjesit na ka nderuar, është privilegji jon që të flasim pikërisht për shoqatën Feta Efendi dhe me ne në studio është Bunjamin Bela. Do të flasim për aktivitetet të cilat i ka pas, kush është kjo shoqatë dhe çfarë në të vërtetë pritet nga ajo. Përshëndetje, mirëmëngjesi Bunjamin. Mirëmëngjesi, faleminderit për respektin dhe për hapësirën që na keni dhënë si televizion Shenja për prezantimin pika të shkurta për shoqatën tonë, shoqata për edukim dhe mendim Feta Efendi. Faleminderit edhe juve që na vizituat sot për të biseduar për këtë temë lidhje me shoqatën tuaj. Po, kryesisht nuk është që ndoshta të njohin shumë shikuesit tanë se kush është në të vërtetë Bunjamin Bela, çfarë keni të mbaruar, çka përfaqësoni, punoni diku nëse nuk punoni përveç që merreni me shoqatën. Një letër njoftimi i shkurt. Njoftimi i shkurt, domethënë për personalitetin tim, domethënë unë jam ekonomist i diplomuar në Fakultetin e Ekonomik Kirill dhe Metodi. Kam kryer masterin në të njëjtin universitet. Pastaj gjatë kësaj periudhe kam punuar si profesor në shkollën e mesme Cvetan Dimov si ligjerues i landeve ekonomike brenda 4 viteve. Pastaj pas asaj periudhe, domethënë vazhdova studimet e doktoratës në Istanbul. Domethënë brenda 3 viteve, 3 gjysmë, domethënë vite jam në Istanbul. Jam përfundim me sipër të doktoraturës. Tash fillon një angazhim në Universitetin e Ri në Ana Terezë. Kështu më radh. Do të thotë ka shumë për të folur me ty. Përgjithësi këtë. Po, dhe në fakt ne do të flasim sot për shoqatën e Feta Efendi. Është një emër paksa specifik që ndoshta ajo çdo kush mund ta ditë se kush është në të vërtetë fetao dhe kryesisht se në çka jeni bazuar për emrin e tij dhe për formimin e shoqatës, pak a shumë disa informacione rreth shoqatës. Kështu, para se dal drejt e emrit, domethënë për me bëni ndërlidhje pak pa gjërë, domethënë për me kuptu teleshikuesit edhe juve, se pse e kemi përzgjedhur emrin domethënë Feta Efendi ose Abdul Feta Raufi si personalitet ose si një simbolik që përshtatet me vlerat dhe qëllimet e organizatës tonë ose shoqatës tonë. Shoqata jonë për edukim dhe mendim tenton që të jep një kontribut në aspektin e edukimit ose plotësimit të edukimit formal që është nëpër shkolla, qoftë ajo shkollat mesme, fakultete e kështu me radhë. Do thonë, të jetë një kontribut ndaj studentëve të cilët vijnë. Para se dal drejt e emri, neve do të me pas parasysh, domethënë, në vështrimin më të gjerë, ose në analizat që kemi bërë në shoqërinë civile në Maqedoni prej vitit 1991 e këndej, domethënë me vetë ristrukturimin e shtetit në gjitha sferat e saj, kemi pas se domethënë është dhënë hapësirë që dihet që më herët domethënë shoqatat civile ose shoqëria civile nuk ka qenë aq aktive sa që është sot. Domethënë sot kemi një hapësirë për të cilët njerëzit më herët janë burgosur, domethënë kanë pasur pengesa dhe barriera të ndryshme për me kontribu për shoqërinë. Neve e shohim këtë si një bashkëpunim mes shtetit dhe shoqërisë civile për të mirën, domethënë e shoqërisë në përgjithësi. Qëllimi kryesor e kemi pasë pas 91, domethënë brenda këtyre 25 viteve kemi pas shumë shoqata ndryshme. Domethënë, të cilët duke pas parasysh domethënë aspektin mangësitë e ndryshme në përvojat e tyre, duke pas parasysh mungesën e mjeteve financiare kështu me radhë, krejt këto kanë bërë domethënë pamundshëm ose të pakëndshëm të specializohen në sferat ndryshme. Mendoj se ka ardhur koha ku shoqatat ose shoqëria civile përmes shoqatave ose organizatave të specializohet në sfera të ndryshme. Neve në këtë hapësirë krejt, domethënë e kemi pa të arsyeshme të fokusohemi vetëm në edukim dhe arsimim, edukim dhe mendim. Domethënë neve nuk pretendojmë që në shoqërinë civile të bëjmë gjithçka, domethënë të merremi edhe me shpërndarje ndihmave, edhe me asistencë ekonomike, edhe në art, edhe në kulturë, edhe kështu me radhë. Domethënë e kemi specifikuar si në hierarkinë, domethënë shoqërisë civile. Shoqërinë civile pastaj brenda shoqatave kemi përcaktuar se cilën sferë do të punojmë në sferën e edukimit edhe mendimit.
Pastaj brenda kësaj na kemi një specializim më të artë, domethënë ku në shoqatën tonë do ta shohim pastaj se mbizotrojnë shkencat sociale, dhe brenda shkencave sociale i kemi përzgjedhur domethënë tre aspekte bazike, domethënë shtylla që e mbajnë, domethënë duke filluar nga historia, duke filluar nga sociologjia, psikologjia, shkencat islame, ekonomia kështu me radhë, dhe në politikë. Domethënë këto janë sfera. Tash në bazë të kapaciteteve tona të resurseve njerëzore pare, pastaj po edhe kapaciteteve tjera financiare, duke pas parasysh domethënë se neve si shoqat jemi një iniciativë vullnetare nga hulumtues vendor, jemi produkt vendor, domethënë kemi pas domethënë mend, kemi planifikuar më herët më gjatë për këtë projekt se si mund ta realizojmë. Edhe tash, brenda kësaj periudhe, domethënë një vit ose një vit të gjys, kemi ardhur me përkrahjen e njerëzve vendor, domethënë esnave të qarqisë, së grup intelektualesh, domethënë brenda shoqatës tonë, domethënë përgjithësi tek Këshilli Vendor kemi 25 persona, prej tyre 8 prej tyre janë doktorant, domethënë kemi edhe me master, kemi me fakultete kështu me radhë. Neve mendojmë këtë proces të hapim një hapësirë për studentët të ri, domethënë të plotësohen, të marrin njohuri të reja në për sfera ndryshme. Tash po duam të dalë tek pyetja konkrete të cilën ne e caktuam, domethënë zgjedhja e emrit. Kush është Abdul Fettah Raufi? Domethënë neve kemi marrë si simbolik. Abdul Fettah Raufi, domethënë lind në vitin 1910, jetoj deri në vitin 1963. Neve pse kemi pa të arsyeshme si simbolik? Pse para vendosjes së emrit neve kemi pas disa parime ose vlera, më mirë me thonë, shoqatës, të cilat domethënë nuk bëhet kompromis me ato vlera. Pa më parasysh, neve dojmë me kriju një sistem i cili nuk varet prej individëve, po varet prej vlerave. Cilat janë ato vlera? Para vlerë kryesore është fokusimi tek njeriu. Fokusimi tek njeriu pa i marrë parasysh backgroundin e tij, domethënë etnik, kulturor, gjuhësor e kështu me radhë. Domethënë tek njeriu, se njeriu i cili është i arsimuar, domethënë ka një uri të ndryshme, domethënë veç profesionit të cilën e ka, atëherë domethënë krijon dobi për shoqërinë. Dyta është fokusimi në nevojat lokale. Fokusimi në nevojat lokale, domethënë del një produkt i cili askush neve nuk na din hallet derte, domethënë çka i kemi të shoqërisë tonë, më shumë se sa neve të cilët për çdo ditë kemi përjetuar dhe përjetojnë ata. Për këtë arsye, neve menduam se më mirë është diçka një figurë vendore e cila, domethënë ka qenë në këtë rast Abdul Fettah Raufi, cila ka qenë sakrificë idealit të tij, ka qenë poet, domethënë mendimtar, i cili është angazhuar për mos emigrimin e popullatës trojeve tona për në Turqi, ka qenë kundër kësaj. Domethënë pastaj në kohë të regjimit ka pas vështirësi ndryshme, domethënë ka qenë njëri prej sakrifikuesve kryesor, të cilët sot ndoshta shumica e njerëzve nuk e njohin. Ka qenë një nxënësit e medresës së parë Medda në Shkup, ka qenë i Shkupit. Domethënë nga aspekti pse ka qenë vendor, ka qenë prej trojeve tona. 2. Sakrifica e ideali. 3. Ka qenë poet. Këto ishin arsyet kryesore, edhe pse neve më herët mendum, vlerat, përcaktimi i vlerave, më herët atje kishim përcaktuar se si vlera jonë do të jetë besueshmëria, transparenca, gjithçka do të jetë transparent, edhe thash më herët mos ketë një lidhje drejt për drejt vetëm me individin, po si sistem të funksionon. Këtë participim në marrje mendime e kështu me radhë. Prej këtyre vlerave që i përmenda, si figurë, e cila gërshetohet ose shifet më së miri, që i përshtatet, e kemi zgjedhur ta. Përndryshe kemi pas edhe ide të ndryshme, për shembull, si Instituti Ballkanik ose institut, ose asociacioni Ballkanik për hulumtim dhe mendim e kështu me radhë. Prej krejt këtyre kemi bën një përzgjedhje, ta marrin figurën e Abdul Fettah Raufi. Po, dhe vetëm një sqarim që më duhet mua, por edhe gjithë shikuesve, sepse sa herë që përmendet politika, ne inkuadrohemi në atë se ja që ka me politik, po merret me politik, kush e di se në cilën parti është, ose kështu me radhë. Te pikat e socializimit e përmendet edhe politikën në fund. Për çfarë politike bëhet fjalë dhe çfarë në të vërtetë mësohet në këtë aspekt? Neve jemi mësuar, domethënë, ti paragjikojmë gjëra, domethënë shoqëria jona është shumë, domethënë, e afërt ndaj këtyre gjanave, prandaj i përmendën, domethënë, shtyllat kryesore.
çfarë do lloj sfere të përmendemi neve mund të kemi pikpyetje ose të kemi paraqikime ndryshme. Shembull historia, pse, cila histori. Neve jemi të interesuar për me pa një histori objektive. Çka ka qenë? Kush është identiteti jon? Në kalumën si duhet mësojmë për historisë dhe si ta programojnë të ardhmen. 2. Shkencat islame. Nëse përmendet shkencat islame, këtu mendohet se bëhet domethënë një vajzë në ders sikur në xhamia. Këtu ka të bëj me metodologjinë, domethënë aspektet akademike të njoftimit, përveç për shembull, studentët të cilët nuk studiojnë ose nuk marrin edukim prej medresës, nuk kanë asnjë çfarë lloj njohurie në këtë sferë. Qoftë ekonomist, qoftë jurist, qoftë mjek. Neve nuk na intereson kjo. Neve na intereson me njoft, domethënë, aspektet bazike të shkencave islame. Kjo nuk do të thonë që neve e përgatisim për me bëj hoxha ata. 2. Tjetër, domethënë, nëse përmendim politikën. Politika nuk ka lidhje me politikën aktive, tash çka është për momentin ose ndalmë. Neve kemi për politikën kur përmendim kemi aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare, me njoft teoritë e politikës, se politika nuk është vetëm ajo çka bëhet domethënë në për mitingje, në për shtabe partijake kështu me radhë. Politika duhet kuptohet në koncept më të gjerë. Neve e kemi si qëllim që mos jemi si sintagmën, domethënë e një bretkuce e cila jeton me një moçal edhe mendon se jeta e tij domethënë zhvillohet vetëm brenda atij moçalit. Neve kemi qëllimin që të japin diapazone më të gjana për student, kuptojnë më gjerë, domethënë jashtë asaj se nuk kemi neve qendra e botës që gjithçka sillet rreth nesh, po ti kuptojmë proceset, qoftë në lidhje, qoftë në perëndim. Neve kjo na intereson, domethënë ti plotësojmë nevojat e një studenti që në të ardhmen, qoftë ajo si birokrat, domethënë në administrat, qoftë ajo me një profesion tjetër, domethënë i përgatitur në aspekt akademik. Mirë, zotri Bunjamin, unë e kërkova vetëm sqarime, sepse tek e fundit nuk e kuptova. Një shtjellim mjaft mirë bazik, po ndashta të kaloj në atë pjesën ku e përmendet edhe vetë si njëri ndër parimet për kacin etnike. Momentalisht ligjëratat i kene në gjuhën shqipe dhe gjuhën turke. A keni mendu që të zgjeroheni për të ardhmen? Thash edhe në fillim, domethënë, shoqata jonë çdo herë niset prej asaj se sa i kemi domethënë mundësitë dhe kapacitetet tona, duke i pas parasysh domethënë se krijimi i kuadrit nuk bëhet brenda natës, nuk bëhet njëri brenda natës i dishëm, kërkohet një proces shumë i gjatë. Për këtë proces shumë gjatë, domethënë të arsimimit 20-30 vite që nevojitet për me qenë i specializuar në për degë të ndryshme, mendoj se neve si shoqat tash për tash kemi kapacitet të zhvillojmë në dy gjuhë, edhe pse kemi filluar, domethënë kemi pas prezantime të tezave në gjuhën maqedone. Domethënë është gjuha shqipe, gjuha turke, është gjuha maqedone, mendojmë të ardhmen edhe në gjuhën angleze të kemi. Domethënë po kjo krejt varet domethënë prej situatës, prej asaj se sa kemi kapacitet intelektual njerëzor, resurse njerëzore me të cilat neve duhet të i mbajmë neve. Tash është shumë e lehtë domethënë të flasimi për gjitha gjuhët, por nëse e shef domethënë realiteti është diçka tjetër. Neve duhet të flasim ata që mund ta zbatojmë. Tash për tash domethënë e kemi si qëllim vetëm në gjuhë turke edhe në gjuhë shqipe. Edhe pse më herët desha ta potencoj domethënë se kemi marrë një pilot plan, ta shohim se si funksionon kjo punë, domethënë ku i kemi mangësitë tona kështu më radh. Kemi filluar dhe tash janë bërë vetëm 7 seminare temave të ndryshme, domethënë siç është ajo hyrje në diplomaci, për shembull, kemi historinë e Ballkanit shekullit 19, kemi atje hyrje në mendimin islam, e kështu me radhë janë mbajtur edhe në gjuhën turke edhe në gjuhën shqipe, dhe tash domethënë nëpër këtë pilot plan kemi pas një interesim prej 50 studentëve, të cilët domethënë kanë viju në këto ligjërata prej 4 deri në 8 javë kanë qenë. Kështu me radhë. Domethënë kjo është në aspektin e gjuhës. Po. Dhe në fakt të dalim pak tek projekti i fundit të cilin do ta realizoni, tash do të thotë që e keni në plan. Keni përzgjedhur disa profesor për të ligjëruar ose për të mbajtur një seminar. Kisha lutur regjin që në këtë moment të shkoj me videon e parë që kryesisht do të thotë të flasim pak a shumë rreth aktivitetit fundit dhe pse pikërisht keni përzgjedhur të jenë këta profesor dhe jo profesor të tjerë, sepse kemi mjaft dhe ndoshta është pak e vështirë të përzgjedhim se cilët duhet të jenë ata profesor. Video e parë, ja pra, po shkon edhe mbrapa, është në gjuhën turke, me sa kuptoj, dhe mund të na flasësh rreth profesorëve. Do të thonë,
kur fillum do të thonë si produkt me të cilën neve i ofrohemi shoqërisë, është Akademia Shkupi, do të thonë. Ndoshta produkti kryesor me të cilën neve do të vazhdojmë. Në kuadër të Akademisë Shkupi ka të bëjë domethënë në disa aspekte, por aspektet kryesore domethënë është programi i seminareve, është prezantimi i tezave, janë debatet e librave. Gjitha këto do të shpjegoj me rend. Domethënë sferat e hulumtimit në në Akademinë Shkupi janë 5 shtyllat kryesore. Aty kemi domethënë rëndësi tash më të madhe kanë shkencat sociale, brenda gjithçka që përfshin domethënë shkencat sociale. Pastaj shkencat islame, hulumtime në art, hulumtime në Republikën e Maqedonisë, me probleme të ndryshme qofshin ato ekonomike kështu më radhë. Hulumtime po raporte ballkanike me bashkëpunim me institucione dhe shoqëri civile të jashta këtyre troje. Do të thonë, në bazë të këtyre neve kemi planifikuar të seminareve disa tema, duke fillu prej historisë botërore, historia e mendimit, domethënë perëndimor, hyrje religjionit dhe psikologjia, që thamë më herët, hyrje në mendimin filozofik, historia klasike osmane, shteti, shoqëria, politika, modernizmi, postmodernizmi, si koncepte domethënë të shtjellojnë. Tash domethënë për fillim kemi fillu për gjuhën shqipe dhe në gjuhën turke me nga 3 seminare. Seminare domethënë janë profesori Musa Musaj, domethënë psikologjia dhe religioni. Pse i kemi zgjedhur këto? Ali Pajaziti, si dhe Agron Islami nga Kosova, doktorant i historisë. Thash edhe më herët, domethënë, duke pas parasysh domethënë se jemi në fazat fillestare të hyrjes në këtë proces. Neve kemi marrë analizë. Qëllimi kryesor është nuk na intereson individi, emri i tij, por neve na intereson profesionalizmi i tij. Çfarë do lloj le të jetë? Domethënë tardhmen kemi pas, domethënë ndoshta edhe në etniteteve tjera, thamë që nuk është problem për neve është, domethënë qëllimi kryesor të jetë i profesionalizuar ndegën e tij, ta njeh mirë dhe të jep kontribut. Nëse neve nuk jep kontribut, nuk na do, domethënë emri ose backgroundi, fama e tij e kështu me radhë. Neve na intereson kjo. Kjo është qëllimi i përgjigjes kësaj, domethënë seminareve, pse kemi vazhduar me këto. Pastaj kemi në bazë të Akademisë Shkupi, kemi edhe projektin me debatet e librit, ku kemi paraparë, domethënë 40 libra në 3 faza, 3 nivele. Nivelin, domethënë librat të cilët do të studiohen aty, domethënë kemi disa prej tyre kemi filluar domethënë të zbatojmë. Hyrja në islam, islami mes lindjes dhe perëndimit, historia botërore, prapë po flas, domethënë, të cilët janë përngjashëm me seminaret që të jetë domethënë një njohuri e vërtetuar përmes asaj, përmes seminarit edhe përmes librit, edhe seminaret domethënë të cilët i kemi përcaktuar neve metodologjinë e zhvillimit të seminareve e kemi në bazë të librit, domethënë. Pa më parasysh sa është domethënë një profesor i çmuar domethënë në ndegën e tij, prapse ta kemi domethënë metodologjinë të jetë i bazuar me një libër, bazë të librit domethënë ta jep edhe ligjëratën të cilën neve mendojmë. Pastaj e përmend edhe më herët në kuadër të Akademisë Shkupi, kemi edhe prezantimet e tezave të magjistraturës, të doktoraturës, të jepet hapësirë domethënë studentëve, hulumtuesve të ri, të prezantojnë punimet e tyre, domethënë të tregojmë cilat janë barierat e këtij procesi, si punohet kjo, domethënë tardhmen planifikojmë dhe të bëjmë ndihmë për studentët, domethënë kemi pasi mungesë se shumica e studentëve nuk dinë domethënë si shkruhet një artikuj atje. Qëllimi kryesor pas seminareve të jenë të gatshëm për ta shënuar një artikull, të jetë një kontribut shkencor, ose të jetë të gatshëm për të vazhduar domethënë për master ose për doktorat, cilat janë ato fazat, si bëhet hulumtimi, si bëhet ajo literatura atje, domethënë si shënohet, mos jetë vetëm sikur jemi mësuar neve domethënë shumë shpejt me ardhmë të një doktor shkencë ose të një magjistër kështu me radhë. Domethënë është një periudhë e gjatë, por ata po them neve duhet tash të bëjmë themelet kryesore me të cilat do të ketë një jetë akademike më të bëshme. Pse? Po them këta, duke pas parasysh një mungesë brenda institucionit formal të arsimor, e kemi pa domethënë të arsyeshme për me dhënë këtë lloj
kontributi. Pse shumica e studentëve, domethënë kur dalin jashtë vendit e shohin vetveten se sa mungesa, sa janë ato mungesat të cilat neve kur shkojmë në universitet edhe i shohim se gjithçka është domethënë perfekte, por pranimi i jetës akademike personale shifet jashtë vendit, jo brenda vendit. Domethënë aplikimi përmes domethënë artikujve të shënuar nuk është me rëndësi domethënë brenda vendit më njoft artikuj ndërkombëtar. E për përgatitje ndërkombëtare, për me dalë në skenën ndërkombëtare akademike, do të më qenë përgatitur domethënë me parime. Atje nuk ka domethënë aspektet cilat neve jemi mësuar se si funksionojnë. Tek fundit edhe këtu, edhe brenda vendit kemi probleme të shumta ku do të thotë një student ose po e diun çfarë shkon në drejtim të asaj që dikush më përpara atij ka shku, edhe në bazë të asaj shkon, do të thotë nuk është i vetëdijshëm se vetë duhet të bëj atë që duhet në fakt dhe jo të merr ose të kompenzon mendimet e dikujt tjetër. Definitivisht mentor, domethënë nevojitet dikush i cili e orienton studentin, se studenti domethënë fazat e para nuk din, domethënë posa që është kalimi, domethënë ajo prej shkollës mesme në universitet është një transformim shumë i madh, domethënë vetë sistemi i shkollës mesme në fakultetin nuk është i njëjtë, shoqëria e re, rendi i ri, seriozitet, disiplinë, domethënë krejt këto kërkohen, plus asaj edhe nuk ka një huri, domethënë ne vetë jemi të paktën një pjesë, domethënë të hapim në lloj shërbimi te ai student për me orientu, për me drejtu, po saqërisht dhe ishte ta theksoj, se në kohën e fundit neve shohim se kemi specializim, në aspektin akademik po flas, kemi një specializim në fusha dhe sferat ndryshme. Atë shumë njerëzit domethënë fokusohen edhe hulumtojnë me një sferë caktuar ku e humbin atë pamjen e përgjithshme. Pamjen e përgjithshme domethënë neve këtu jemi përveç asaj se është një jurist i mirë, përveç asaj se është një ekonomist i mirë, ka nevojë edhe ta njeh edhe historinë, ka nevojë ta njeh marrëdhëniet ndërkombëtare, të njeh domethënë shkencat islame, të njeh edhe aspekte ndryshme të jetës. Domethënë kjo ta jep një pasqyrë globale, të jetë një sistem i integruar. Pse kemi përmend atje 3 vite? Domethënë mos jetë këtu se do të hynë një student të ndëgjon një ligjëratë dhe del prej saj, domethënë nuk kemi bë kur gjë. Ne vetë e kemi bë domethënë qefin vetvetes se jemi të bërë diçka. Jemi mësuar me këtë punë. Domethënë neve dojna me apliku një sistem të integruar, çka ka më mbet për shoqërinë. Nesër pas nesër unë ai tjetri është ose nuk është brenda shoqatës, nuk ka më rëndësi. Rëndësia është domethënë vendit tonë të ofrojmë një shërbim adekuat akademik, kam fjalën. Përveç këtyre projekteve në fjalë për të cilën na dhat informacione apo seminareve të ndryshme, keni edhe klubin e lexuesve. Sa po i sheni të rinj që kanë vullnet për të lexuar dhe a mendoni që kohëve të fundit është zbej paksa çështja e leximit? Është një realitet i hidhur definitivisht, domethënë qëllimi kryesor i krejt kësajna është nxitja e leximit. Domethënë neve si shoqëri shumë pak lexojmë. Lexojmë edhe te akademikët kemi probleme të lexojmë. S'po flasim domethënë për popullatën e thjeshtë. Domethënë për student, për njerëz, domethënë pse merr emrin student? Pse studion, domethënë hulumton, te neve është e kundërta, domethënë, është student se duhet me qenë student, se kështu i kanë thonë me vepru. Përndryshe, domethënë, nuk e ka të kuptueshme, nuk e ka të qartë, domethënë, brenda, se brenda këtij procesi duhet të lexon sa më shumë. Ta krijon një shprehi leximi. Neve këtë shprehi leximit për me ndru, për me pas një nxitje të kësajna, hasmi shumë probleme. Domethënë neve i pamë edhe me pilot planet, me debatet e librit i shohim. Domethënë nuk ka disiplinë permanente. Domethënë brenda një kohës është aktiv, pastaj me një punë të vogël, domethënë anashkalon aspektin e leximit. Domethënë e zën se një hobi i padëshiruar, më thonë. Domethënë pse kur e ka dikush një hobi, domethënë ai tenton mas aty të jep kontribut, të angazhohet, gjen kohë. Neve nuk e kemi këtë shprehje, domethënë. Neve shpresojmë, domethënë që në të ardhmen së bashku, duke i fol vetvetes mos pare, domethënë edhe të tjerëve, që brenda ditës ta planifikojmë një hapësirë, paktën një gjysore, në një orë, ti kushtojmë leximit. Leximit jo profesional, leximit jashtë asaj. Pse? Se vetëm përmes leximit neve mund të arrijmë, domethënë, me një shkallë më të lartë, me cilën mund të jemi të gatshëm në aspektin profesional për kontribut shoqëror. Neve e rrejmë vetveten kur themi se jemi të gatshëm për kontribut shoqëror, kur vetë nuk e kemi përgatitur vetveten. Vetvetja përgatit për vetëm. Nuk kemi fshyer sa duhet. Definitivisht. E pra të rikthehemi përsëri tek aktiviteti i fundit, sepse tek leximi do të thotë është një çështje mjaft e hapur që duhet diskutuar ndoshta edhe shumë kohë dhe ne nuk kemi kaq shumë kohë do të thotë në dispozicion që të jemi në ekran televiziv, sidoqoftë tek aplikimi për qenë pjesë e seminareve të cilat do të jenë në vazhdim,
keni një formular të cilin duhet plotësuar të gjithë ata studentët dhe në bazë të asaj keni formuluar shumë pyetje. Pse ju duhet ka shumë informacion për të ardhur të një individ, një person dhe për ndjekur trajnimet e ju? Aspekti i parë, më thonë, pse kemi formuluar shumë pyetje, është një me tregu seriozitet. Më thonë se me tregu seriozitet edhe të shohim, më thonë, tek studentët, se me të vërtet, ai i cili plotson shifën atje se janë komplikume, më thonë, ndoshta, por nuk janë pa përgjithshme, më thonë, janë pyetje të cilat kanë përgjigje, të shkurt ose të gjatë, secili sipas, më thonë, backgroundit të tij personal. Neve jemi interesu të shohim se këta studentë, se vetë numri janë shumë i kufizuar. Neve nuk pretendojmë, më thonë, ta kemi shkupin magjik për të mësuar gjithçka. Neve jemi të fokusuar me njerëz të cilët e dëshirojnë leximin, dëshirojnë përparimin karrierë, dëshirojnë, domethënë, të kenë një ngritje profesionale. Neve kemi zgjedh 20 studentë, gjuhë shqipe, 20 në gjuhë turke. Domethënë, prej këtyre studentëve nëse kemi, domethënë, nevojë për me klasifiku, kemi përmend atë në metodologjinë e përzgjedhjes se 50% është, domethënë, mesatarja e shkollave, e universiteteve, edhe 50% është intervista që e bëjmë. Intervista që e bëjmë, 50% pse? Duke pas parasysh disbalansin mes universiteteve. Një notë mesatare me një universitet publik e një universitet, domethënë, privat, nuk është e njëjtë. Si me dalë, më thonë, prej kësaj çështje, derisa e kemi. Këtu nuk ka tash, neve jemi pozicionuar në profesionalizëm. Nëse dojmë profesionalizëm, neve do të me të vërtet se çfarë backgroundit personit kemi të bëjmë fjalë, edhe është me të vërtet i interesuar për me vazhdu këtë projekt. Më thonë, e kemi përcaktuar atje edhe sistemin e stimulimit. Më thonë, sistemin e stimulimit, por ai i cili është mbi spaku 80% do të më qenë aktiv në seminaret edhe në debatet e librit. Më thonë, spaku. Tash kemi siguru për me arë profesori, më thonë, inderum prej atje, prej në Kosovë, prej në Shqipëri, prej në Gostivar atje, prej në Turqi, e kështu me radhë dhe mos ketë një interesim prej studentit, dhe më thonë, mos ketë një seriozitet, jo interesim, se interesimin e ka shpreja, qysh më herët. Mos ketë një seriozitet, ashtë, dhe më thonë, tërë për neve si shushat. Kjo do të thotë se ata që nuk kanë qenë ndoshta të rregullt nuk kanë shansë të marrë pjesën në seminar. Në më thonë, neve e shohim përmes aplikimeve, bazë të numrit të cilët kanë apliku, në më thonë, pastaj përmes intervistës, përmes notave mesatare, ti japim hapësirë njerëzve të cilët dëshirojnë. Kjo është qëllimi. Po e them për vetë, besoj që je i vetëdijshëm për këtë. Një gjë tjetër që në faqen tuaj në Facebook gjendet një shkrim i cili thotë që për 3 vite do të jepen dhuratë 15.000 denar, nëse nuk gabojmë dhe kjo ka të bëjë me atë vlerën e librave. Mund të na bësh një sqarim pak sa rreth kësaj? Prej fillim, do të thonë, shumë transparent, fillimin e shoqatës, do të thonë, qoftë ajo tek pagesa e rentës e qiras lokacionit, qoftë ajo ambientin, do të thonë, për me siguru kariket, për me siguru, do të thonë, mjetet e nevojshme, për me siguru librat e kështu me radhë. Neve kemi bërë kështu. Projekti kryesor do ta caktojmë projektin, do t'i caktojmë nevojat. Neve edhe ndihmat ekonomike kur vijnë, nuk kemi nevojë me na ardh ndihma ekonomike me kesh. Do të thonë, me njerëz vetëm të cilët dëshirojnë me investu parat pa e ditë se ku janë të investuat atë aspekt material. Do të thonë, neve kemi se këtu, kemi nevojë për kaq libra, kush mund do të thonë me financu për këtë punë, e ka financu libra, tjetri ka financu klimën, tjetri ka financu, do të thonë, karikjet e kështu me radhë. Neve kemi përcaktuar një shumë, tjetë nxitse, po tjetë nxitse si lloj burse, do të thonë, studimi ku njerëzit e dinë, do të thonë, shkojnë në seminare ta marrin bursën e kur çdo tjetër. Do të thonë, kjo bursë tjetë prap lidhe me qëllimin kryesor, stimulimi i leximit. Do të thonë, ato i përcaktojnë librat, vetë personat të cilët kanë marrë pjesë, i përcaktojnë librat, neve në shumën e 15.000 denarëve, do të thonë, i mundsojna për me ble, do të thonë, librat e përcaktuar. Kjo është, do të thonë, qëllimi kryesor është prapë lidhet me leximin. Leximin edhe përparimin individual, zhvillimin e karrierës personale kështu me radhë. Kjo është, mendoj se është një strategji jo vin-vin, po vetëm vin për studentin. A keni përgjedhur të numrin e saktë që do t'u jepen ose thjesht bëhet fjalë për të gjithë, do të thotë ata të cilët? Gjithë të cilët, do të thonë, kanë me vazhdu deri në fund projektin. Atëherë ne po vijmë. Po vaj shaka. Sigurisht Benjamin, falenderojmë që ishe pjesë e emisionit tonë. Nëse ke diçka për të shtuar për në fund, të keni të hapur ose gjithçka tha?
Mendoj se në pika shkurtë, do më thonë, neve mund të flasim, ka detajet ndryshme, do më thonë, programit, qëllimit, metodologjinë e punës, se si do ta mbajmë, por duke pas parasysh, do më thonë, se vetë jam ekonomist dhe plerën e kuhës, po sa shesh juve si televizion e shpoj, ju falenderit edhe njerë shumë për ftesën, për mundësinë që na dhatë të japim, do më thonë, t'i largojmë ato dyshime ose ato paragjykime, ta kuptojnë se kush jemi, do më thonë, neve nuk kemi frikë, jemi transparent, pse jemi produkt vendor, më thonë, i njohin se cili, do më thonë, cilët janë prej këtyre trojave na njohin se si kemi vepruar deri tash, do të thonë cili është backgroundi jonë prej fillim atje deri tash. Mendojmë të mirën e kësaj shoqërie, mendojmë përparojë kjo shoqëri, përparimin kryesor neve jemi fokusuar në edukim, do të thonë. Këtu e ndim vetën taf që mujmë me dhënë kontribut. Tjerat aspekte i lëm shoqatave tjera, mundësi të tjerëve të kontribuojnë. Ishte kënaqësi që u kishim sot këtu dhe besoj që do të takohemi për raste tjera kur do keni suksese të ardhshme. Suksese në të ardhmen, Benjamin. Në ndërkohë, ne kërkojmë një shkëputje të vogël nga regjia dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Ju Angele që qëndroni përsëri pranë ekraneve televizive.